Përshëndes Sesiona. Alin ka përfunduar dhe qarku i Fierit, ka marrë fund dhe aty dilema, partia e Adriatik Lapajt Shqipëria Bëhet nuk e mori një mandat, edhe pse në qarkun e Fierit mori më shumë se 9.000 vota, por në kutitë e diasporës nga Greqia kishte aq shumë vota për Partinë Socialiste sa që u bëhe pamundur që partia e Lapajt të kishte një shans për një mandat të dytë në këto zgjedhje parlamentare. Kështu që mund të themi që tashmë diaspora nuk mund na sjell më ndryshime sa u takon vendeve për çdo parti në parlament. Pas Fierit dhe pak më herët u mbyll edhe diskutimi për Lezhën, ku partia demokratike e ruajti me një diferencë shumë të ngushtë, prej 73 votash mandatin e saj të katërt, të cilën kokë më kokë mund t'ja merrte Partia Socialiste. Ndërsa i vetmi mandat që qartazi u përcaktua nga diaspora është mandati i 9 i socialistëve për qarkun e Vlorës. Por thënë të gjitha këto nuk mund përjashtoj mundësinë që ajo që po ndodh pas shpinës time do të ndryshojë dhe po ndryshon përbërjen emërore të parlamentit. Deri me numërimin e votave brenda vendit në Partinë Demokratike në qarkun Kukës ishte deputet Shkëlqim Shehu, por numërimi i votës preferenciale, pra listën e hapur nga e gjithë diaspora në këtë rast, jo vetëm Greqia, ka prodhuar një deputet tjetër që është Isuf Çela, i cili rikonfirmohet në parlament duke lënë kështu Shkëlqim Shehun jashtë kuvendit të ri. Pra diaspora, edhe pse në Kukës nuk ndryshoi mandatin, në fakt ndryshoi emrin se kush ulet në karrigën parlamentare në emër të Partisë Demokratike dhe ai do të jetë Isuf Çela. Mendimin e operatorit tonë do të shohim se si në fund të sallës gumëzhojnë emrat e socialistëve dhe demokratëve për qarkun e Tiranës, aty ku diferenca kryesore, janë dy pole diskutimi, diferenca kryesore me Ornaldo Rakipin dhe Xhemal Qefalin vazhdon të jetë me një rreth 100 vota avantazh për Ornaldo Rakipin, ndërkohë diferenca shumë e brisht është ajo mes Blerina Gjylametit dhe Olta Xhaçkis. Blerina Gjylameti për momentin vazhdo të jetë një diferencë shumë të brisht, me vetëm 12 vota avantazh në raport me Olta Xhaçkën, e cila është lehtësisht e mundshme të ndryshojë në vazhdimin e numërimit. Për çdo qark po vazhdon tashmë gara për votën preferenciale, ndërsa në qarkun e Korçës sërish ngelet e hapur mundësia për një garë mes Besas Pahos, fituese aktualisht, por me ambicien e Eslemvera Zakes që ajo të jetë deputetja e re e kuvendit të Shqipërisë për qarkun e Korçës. Kështu që do të vazhdojë numërimi qark mbas qarku tani për votën preferenciale. Këtu po numërohet jo thjesht vota e diasporës nga Greqia, por e gjithë diaspora në tërësi, pra 195.000 vota, po hapen dhe po numërohen për herë të dytë është numërimi i votës preferenciale. Të shohim sa diaspora mund të ndikojë në këtë aspekt. Sesiona, lajmi ishte, besoj, interesant pak më parë, sepse me gjithë kontestimin që pjesës e Greqisë në diasporë, votës e saj, ju bë nga Partia Demokratike, pam që u festua fitoria e Lezhës, apo jo, ti rikthemi pak kësaj dhe për të risjellë në vëmendje pretendimet që janë bërë, po ndërkohë edhe tensionet që ti ke përmendur që kanë shoqëruar numërimin. Partia Demokratike bëri një kthes të befasishme sot në mëngjes. Ishte përbetuar dje se nuk do të lejonte të numërojë asnjë votë të ardhur nga Greqia të pa u hetuar më parë nëse votuesit kishin firmosur vetë për zarfin e tyre apo partia në pushtet kishte votuar për ta. Por sot në mëngjes në një kthes të befasishme, Partia Demokratike i uli të gjithë numëruesit e saj në këtë sallë, të cilët kanë punuar me qetësi dhe me rrjedhshmëri, mund të themi, pa krijuar asnjë pengesë nga mëngjesi e deri më tani. Dhe u zotuan që pavarësisht se i lanë numëruesit të numërojnë votat, nuk do lejojnë që rezultati i Greqisë të përfshihet në atë tabelën finale të shpërndarjes së të dhënave finale të fituesve. Por ndërkohë ishte pikërisht Greqia, ajo që i mbajti në ankth për qarkun Lezhë dhe që u garantoi një fitore, pikërisht duke numëruar me një kujdes shumë të madh çdo zarf që u hap nga Greqia. Pra, nga njëra anë thonin që nuk duan votën e Greqisë pa hetuar votën 1-1, nga ana tjetër i gëzuan fitores shumë të brisht që arritën, e cila kaloi edhe me tensione hera herës mes palëve, tensione në fund fare edhe kur u shpallën fitues që në fakt një moment ku një prej numërueseve u fye nga një prej vëzhguesve të Partisë Socialiste, fyerje me një gjest i cili nuk për cili reagoi jashtë për Partinë Demokratike dhe pati edhe konfortim fizik, edhe pse i lehtë mes Flamur Nokës dhe Tauland Ballës, sikundërse
Kjo kontradikte Siona na çon të mendojmë se PD nuk do të njohë diasporën vetëm aty ku ka humbur? Pra kontradikta mes deklaratave dhe veprimeve. Do duhet ta shohim këtë nga ana formale. PD-ja ndoshta do të vazhdoj betejën në kundërshtim me njohjen e votës së Greqisë, pasi në tërësi vota e diasporës, sidomos në Greqi, ka qenë masivisht për Partinë Socialiste, por për sa kohë i gëzohen këtij rezultati, zor që diku në një hallkë ankimuese kjo mund të përmbyset. Pra nuk është se shikohet një dritë jeshile që do bëj një betejë për ta po themi Greqinë për ta lënë jashtë loje, por nuk është se mund ta çojë ndokund kjo gjë. Ajo që vlen të themi për Lezhën është që pavarësisht konflikteve që shoqëruan dhe tensionin e gjatë të kësaj dite të gjatë fokusuar kryesisht në Lezhë, në fund të dyja palët i dhanë dorë njëra tjetrës, shtrënguan duart kandidati fitues dhe kandidati humbës dhe shefat politikë të qarqeve përkatëse. Madje edhe Agron Gjekmarkat, edhe socialistët i sotën një torë ditëlindje sot përveç demokratëve, kështu që pati një akt qytetarie pavarësisht gjithë tensionin që ka shoqëruar fushata e Lezhës dhe tensionin ku përqendruan të gjitha projektorët sot këtu në Parkun Olimpik, kryesisht në Lezhë. Mirë, ndërkohë regjia, duke qenë se jemi në këtë temë dhe në kuadër të përshkrimit që Siona po bën të gjithë procesit dhe të qëndrimeve publike që ajo ka ndjekur midis institucionalisht KQZ-s dhe Partisë Demokratike, regjia na sjell në vëmendje ndërkohë një foto të festës pas le të themi mbylljes së rezultatit të Lezhës, qarkut Lezhës, të cilin PD e fitoi. Shohim këtu Belind Kliçi, Gjingjoni, Bart Spahia e të tjerë, të gjithë me mbështetësit me strukturat e tyre duke festuar. Pra, kjo tregon një qëndrim, një fakt se si është vepruar, po ndërkohë nëpërmjet deklaratave është thënë ndryshe totalisht nga Partia Demokratike, pra kontestimi vjen me fjalë, po ndërkohë me vepra njihet në rastin kur ajo të jep fitoren. Është kjo pamja ndërkohë që po shohim drejt për drejt nëpërmjet grupit Report Televizion që ndodhet në Parkun Olimpik, situata e mëhershme nga se si po ndiqej nga drejtuesit politik të Partisë Demokratike dhe festa që ata kanë bërë, kemi qenë live në mos gaboj me Sionën pak më herët, kur ata duartrokisnin dhe brohorisnin për fitoren dhe rezultatin e votimit. Megjithatë, hapësirat për t'u ankimuar Siona, çfarë parashikohet tashmë, çfarë do të ndodhë, duke marrë parasysh çfarë është thënë, po edhe se çfarë po bëhet. Pra, hapësira për t'u ankimuar ky proces është apo jo? Në fakt, ata mund të vazhdojnë hapësirën ankimuese në Komisionin e Ankesave dhe Sanksioneve në KQZ ose mund shkojnë në kolegj zgjedhor. Fakti që zarfat u pranuan të hapeshin sot, pra fakti që zarfi B që mban shtetin ka dalë fleta e votimit prej tij e bën të pamundur tashmë që të gjurmohet një fletë votimi e caktuar. Pra, në momentin që PD-ja i lejoi të hapeshin zarfet dhe fleta e votimit të dilte nga zarfi B ku tregohet shteti përkatës, është humbur çdo gjurmë e ndarjes të zarfit. Praktikisht PD-ja ka një kontrast të fortë mes veprimeve dhe fjalëve. Fjalët që thot, në fakt nuk mundet që të përputhet me veprimet që janë bërë të sallë, pasi është shkencërisht e pamundur që edhe nëse Kasi apo kolegji zgjedhor vendosin që të numërohen vetëm ato vota greqie për cilat ka nënshkrim që votuesi e ka marrë vet, askush nuk mund ta gjejë këto kuti tashmë se vota e kujt është ajo për cilën nuk ka nënshkrim, nëse nuk ka nënshkrim. Kështu që duket gati një kapitull i mbyllur ke historia e Greqisë, sidomos me ndikimin që ajo pati për ruajtjen në Lezhë të një mandati, ndaj ndoshta të shohim një PD që për hir të opozitës të bëjë opozitë edhe me votën e Greqisë, por në fakt do vazhdoj të shijoj këto frutë që pati nga ajo fitore e Lezhës dhe nuk di të them në sa vlerë do të ketë pastaj vazhdimi i këtij kontestimi. Shkallë juridike ka për të kontestuar, prova për të vepruar mbi to, prova tashmë u përfshin në një thes të madh ku nuk mund ndash dot më vota e kujt është në cilën kuti.